Të dashur nxënës, jeni përsëri me mua mësuesën Fationa Bislime. Sot do të bëjmë një përsëritje të njësive të mësuara për ujin dhe ajrin. Unë jam e sigurt që ju nuk do ta keni as pak problem të realizoni aktivitetet të cilat i kam përgatitur sot për ju. Çfarë do të rikujtojmë ne sot? Ne do të rikujtojmë se uji dhe ajri janë ndër nevojat themelore të gjallësave. Pa ujë dhe pa ajër, ne nuk mund të jetojmë. Uji na ndihmon të lëvizim, na ndihmon të tretim ushqimin, dhe t'i largojmë beturinat nga trupi. Kemi mësuar se një i rritur duhet të pi rreth 2 litra ujë çdo ditë. Uji në tokë është i përhapur në re, në sipërfaqe të tokës, në lumenj, liçene, detra dhe në ujra nëntokësor. Ajri në anën tjetër është një përzierje e gazrave jashtëzakonisht të rëndësishme si oksigjeni, dioksidi i karbonit dhe azoti. Këto gazra u sigurojnë njerëzve dhe kafshëve oksigjen që të ndodhë frymëmarrje. Gjithashtu siguron bimë jeshile me dioksid karboni që të ndodhë fotosinteza. Tani ne do të bëjmë së bashku një ushtrim ku do të gjejmë veçoritë e ujit. Me shenjën e tikut do të shënjojmë veçoritë të cilat vlen për ujin, kurse me X ato të cilat nuk janë të vërteta. Çfarë mendoni ju? A është uji i shumë gjershëm? Jo, pra, uji nuk ka ngjyrë. Prandaj, në kategorinë e parë vendosim shenjën X. Dhe në të dytën, vendosim tikon, që do të thotë se uji është një lëng pa ngjyrë. Po uji, a ka aromë? Jo, uji është një lëng pa erë. Pra vetë se e thamë e përsëritëm që uji është një lëng. Po shije, a ka? Jo. As shije nuk ka, sepse uji është lëng pa shije. Dhe uji, njësoj si të gjitha lëngjet tjera, nuk kanë formë të përhershme. Ato e marrin formën sipas enës në të cilën gjenden. Tani ne do të plusojmë copuzat e mozaikut, ku do të tregojmë se cilat gazra i shfrytëzojnë njerëzit dhe bimët dhe si. Kemi njerëzit, ju kujtohet se cilin gaz ne e marrim gjatë frymëmarrjes? Ashtu është, ne e marrim oksigjenin dhe e lirojmë dioksidin e karbonit. Kurse bimët shfrytëzojnë dioksidin e karbonit dhe e lirojnë oksigjenin. Prandaj edhe janë shumë të rëndësishme për ne, sepse bimët janë ato të cilat e pastrojnë ajrin tonë. Unë për ju kam përgatitur edhe një fjalë kryq, të cilin do t'a plotësojmë së bashku. Në dy drejtë këndëshat poshtë, ju mund të vëreni që janë udhëzimet për përgjigje për secilën kërkesë. Te fjala e parë, kërkohet njëri nga përbërësit e ajrit. Cili mendoni se është? Po nëse ju tregoj se shkronja e parë është A, a mund ta gjeni tani? Pikërisht, është azoti. Fjala e dytë është emri i mbështjellësit të gaz të tokës. E gjetës e si quhet? Atmosfera. Fjallën e tretë e kemi rreth njerit nga përdorimet e ujit. Ujin e përdorim për pastrim. Po për çfarë na duhet uji më së shumti? Për pije. Prandaj edhe themi se pa ujë nuk ka jetë.
Pak më parë, e përmendëm se oksigjeni është përbërësi I ajrit, pa të cilin ne e marrim gjatë frymëmarrjes. Pra, në numrin 5 kemi oksigjenin. Dhe në fund, kemi edhe një fjalë që lidhet me përdorimin e ujit. Ajo është ujitje. Ju lumt. Në fund, unë ju rekomandoj të bëni një eksperiment, I cili është edhe shumë atraktiv. Ju duhet të bëni një fluturake në formë të mullirit të erës. Gjërat që ju duhen janë letra, lapsi me gomë I cili ju duhet për ta vendosur letrën, një kunj I drejt me majë topi apo një gjilpër me kokë, gëshërët, vizorja dhe një laps për të shkruar. Këtu në anën e djathtë, ju gjeni udhëzimet e ilustruara se si ta punoni atë më lehtë. Pasi ta keni përfunduar fluturakën, ju duhet të fryeni në drejtim të saj. Çfarë ndodh? Ajo do të filloj të rrotullohet. Pra, edhe pse ne nuk e shohim ajrin, ne arrim të ndjejm praninë e tij. Me këtë eksperiment, ne po e mbyllim njësinë e ditës së sotme. Miru takofshim herëve të tjera.